Mirë mëngjes të gjithë, mirë se vini në Wake Up e martë sot edhe Çfarë ka ditë martëm? Ditës si thon po. Mund të bëjë këtë punë. Se të paktën nuk ka shi. Dgjoj, ai shiu i poshtër, i pisët. Do flasim për shiun mbrëm. Kishte shiu ynë. Për rërë me gjithë rërën sahariane edhe këto. Edhe smogun shqiptar bashkangjitur ishte një tmerr. Do flasim realisht për shiun mbrëm? Nuk di çfarë të them. Shikoj, rituali mëngjesi tipit fillo dil, je i pastër, je i larë etj. Bashkë me gjithë makinën tënde je i larë, je i pastër dhe befas. Dhe befas. Me një fondotinta që nuk di. I slip e shijove shiun mbrëm apo jo? Shijova në çdo pikë që binte. Sepse nuk më mori mendje që do binte shi, por se një lloj parashikimi kishim, po ishte goxha mirë ambienti. Vetëm ishte çove një foton pas shiut që të ta nxjerrim live. Si pole lagur. Megjithatë e shijuam realisht sepse ishte gjithsesi shi vere pavarësisht se ishte shi i pist me atë smogun që të bezdisë jashtëzakonisht shumë. Çështja është sot çfarë do ndodh? Sot marrim ato udhëzimet nga Tanja çfarë do bëjmë. Me këtë modin që na parashikon. Po ti ç'të duhen udhëzimet? Merr udhëzimet prap lagu. Mëngjes Tanja. Tanja shkreti thot. Mëngjes Tanja. Mirëmëngjes. Po ma vjen shumë çudi që nuk e dinte dhe. E dinte mi. Dia më e dia, po ç'të bëhet me çadër? Dinte është lagur. Nuk ka dashur ta besoj mi Tanja. Po jo me thjesht ka për tu. Edhe sot edhe nesër e di edhe nuk ka asnjë problem, mund të lagët. Okej, Roshdi. Asa bukur. Edhe sot ka shi, si dia? Po sigurisht kemi thënë që dritë e njëjtën kushtet janë të paqëndrueshme. Diethet mërkurën, po hajde më e shtyn nga i diti. Dhe mesjava, okay. Ka thënë mesjava, po. Në fakt edhe tash që flasim për të njëjtën nuk është jam e sigurt, por edhe dita e mërkur patjetër që ka. Më në detaje, sot vjen pjesa e parë e ditës me kthjellime dhe vranësia të shpeshta. Do ketë pritet që të përkohshëm në zonat lindore, ndërkohë pas mesditës, pra në mesditë dhe orët vijuese, do të ketë një fuqizim të vranësirave në të gjithë territorin. Rrjedhimisht prit rebeshe të shkurtra shiu, kjo kryesisht në ekstremet veriore dhe në zonat lindore, por nuk përjashtohet dhe kryeqyteti, nga rebeshet e shkurtra të shiut. Ndërkohë temperaturat mëngjesin e sotëm janë ulur me 2-3 gradë, ndërsa mesdita sot sjell një rënje të lehtë. Kjo për shkak të qarkullimit juglindor dhe lindor. Ndërkohë dita e nesërme, sërish paraditja paraqitet pak a shumë si në kushtet e sotme, pra me kthjellime dhe vranësira të shpeshta dhe shira të dobët në zonat izoluara. Ndërkohë sërish në mesditë ka një fuqizim të vranësirave, të cilat sjellin rebeshe të shkurtra shiu dhe në fakt, dita e nesme kryesisht rebeshet përqendrohen në zonat qendrore, duke përfshirë kryeqytetin dhe jugore dhe më pak në veri dhe në zonat veriindore. Temperaturat të mërkurën do të ketë sërish një rënje të lehtë në orët e mëngjesit, ndërsa mesdita mbetet thuajse konstante, parashikohet që të luhaten nga 7-8 mëngjesin në 25 gradë Celsius maksimumi gjatë orëve të mesditës. Ndërkohë, territori i Kosovës, edhe Kosova sot në fakt vjen me vranësira dhe shija të përkohshëm, kryesisht gjatë orëve të mesditës dhe të pasdites do të parashikohet që të jenë shirat, ndërsa dita e sotme në Kosovë do të ketë kthjellime më të dukshme, krahasuar me një ditë më parë që ishte vranësirë mbi 90% e qiellit, ndërsa dita e nesërme sërish do të ketë kthjellime dhe vranësira kalimtare deri në orët e vona të pasdites nesërme në Kosovë, ku prit një fuqizim i vranësirave duke sjellë rebeshe të shkurtra shiu fillimisht në zonat veriore të Kosovës dhe gradualisht rebeshe të izoluara shiu në pjesën më të madhe të Kosovës. Ndërsa situata termike në territorin e Kosovës sot paraqitet me një rënje prej 1-2 gradësh e vlerave termike si në mëngjes, por edhe në mesditë, në fakt është më e ndjeshme në orët e mëngjesit, ndërsa dita e nesërme pritet të ruajë vlera thuajse konstante në fakt gjatë mëngjesit, një rënje të lehtë ka gjatë mesditës, dhe në fakt në Kosovë sot edhe nesër parashikoj që ekstremumet të variojnë nga 7-8 mëngjesi deri në 21 apo 22 gradë gjatë mesditës. Kjo në fakt për sot edhe për nesër.
kaq është informacioni i Motit. Tanja, nuk kemi shpresoj që e njëjtja të jetë dita e fundit në shi. Lëmë goja. Shive, kush bën llogari sot, edhe një herë, për të larë makinën? Okej, është çështje personale kjo punë, se ka nga ata që s'dun që të rrinë në asnjë moment makina qelbur, edhe pse siç e kuptuat, pis do bëhet prap. Po keni parasysh që e keni të kodë, është argjim lekësh për momentin. Megjithatë është pastërtia mbi të gjitha. Jo me to çimento makina. Duke murosur makinën. Komplet me to bë makina morale. Një stop malini jashtë. Si pasqyrë malini jashtë. O Tanja gjithë mirat. Ne ishte me ne Tanja për të kuptuar më shumë për Motin, por tani dëgjoni pak se janë gjëra jetës, s'ke çfarë bën, edhe kur të kap shiu, edhe rri ashtu në shi. Cose della vita. Si, sono cose della vita. Eros Ramazzotti si dikur me Tina Turnerin ju nxjerr madhe. Mirë, jemi te gazeta tani. Gazetat cilat natyrisht kanë të reflektuar ato çfarë ka ndodhur gjatë ditës djeshme, po mbi të gjitha. Natyrisht kanë edhe identikite personash ku njëri flet për tjetrin. Si gjithmonë. Si gjithmonë. Vdesin në Si gjithmonë në Shqipëri. Dhe ky është titulli kryesor i Panoramës, flet aktori i madh për një çështje tjetër kësaj radhe. Robert Ndrenika, shembja e teatrit mban Erkusari, aktori i madh Ndrenika del hapur për teatrin kombëtar, duan të vjedhin tokën, edhe ndërkombëtarët janë kundër partneritetit publik-privat. Dhe me qartë fjala që të kuptohemi qartë dhe drejt, nuk ishte për këtë titull, ishte për titullin bashkëqëruar me fotografi, i cili vjen vetëm pas pak. Shëbat shpalli non grata deputetin Tom Doshi dhe familjen është i korruptuar. Deputeti i majorancës jam opozitar s'kan firmosur tendera. Debati për protestat në grupin e PD-s, Berisha jemi më keq se në komunizëm. Ndërkohë, Ilir Demalia, e vërteta për dashurinë e Ornela Vorpsit me Ramën, pse ju dëvërsuan prindrit? Rrëfimi për Tiranën e viteve 80, nëna e Ornelës e ndau shoqin pas arrestimit, e imja jo? Mami im nuk e ndau babin. I shoqja emigrant në SBA tritohet makinës së mësueses. Detajet e shpërthimit në faqen 11. Dy janë opinionet e ditës tek Panorama, i pari me titullin Tragjedia e mendjeve të mbyllura nga Samire Pishti. Dhe opinioni i dytë nga Lil Rama, General Parlaku, një legjend në kufirin e dy kohëve. Kjo ishte gazeta Panorama. Shkojmë tani pa humbur kohë tek titujt e gazetës shqiptare që hapet me kryartikullin Komisioni Evropian hapje negociatave, por kapni kokat e krimit. Dokumenti prej 37 faqesh. Mogherini e han takojnë Metën dhe kryeministrin, kreu i PD-s në Berlin, i kërkuam CDU-CSU-s mbështetje një mënyrë për të çliruar Shqipërinë nga krimi, detajet e vizitave ç'do të ndodh në faqet 2 dhe 3. Për Prill lexojmë drejtoresha e shërbimit social, kujdes me formularin e strehimit, duhen dhënat sakta. Kredite buta ja kriteret për ta përfituar dhe detajet që nuk i dinit. Ramizi, romani Gjergj Zhrejt, ndyrësir imoral, zbulohet letra e Ramiz Alis e vitit 1978 për instruktorët. Diskutimi i drejtorojit i gabuar që në embrion ka ndikime freudiste. Në faqet 12 dhe 13, ndërkohë s'kam konflikte është deklarata, tritol makinës para shtëpisë mësuesja Eriselda Agalliu, jam shumë e tronditur. Në kolonën e artikujve tjerë, tek faqja e parë e gazetës shqiptare, do të veçonim. Dash i ndalon hyrje në SBA, Tom Doshi, çdo gjë do të sqarohet, ma vërtetojnë. Ishminatorët, pensioni jo më pak se 29.000 lekë dhe paga jo më e vogël se 44.000 në muaj. Çfarë po ndodh? Hetime ndaj Llallës, flet avokati i shkruaj prokurorit, s'ka asnjë procedim penal. Dhe Luan Rama, diplomati, një rrëfim për shtëpitë e gëzimit dhe vajzat në Paris kur rrëzohej Enveri. Kjo është e gazeta shqiptare me titujt kryesor që ofronte në këtë të martë. Për të vijuar tani me titujt e shqiptarja.com. Në raporti i plot, Komisioni Evropian rekomandon hapjen e negociatave me Shqipërinë. Zbardhet përges raporti Shqipëria Progres me vettingun dhe luftën kundër drogës. Korrupsioni mbetet problem serioz, s'ka dënimet zyrtarëve të lartë. Shifrat e BE-s, vetëm Kosova ka të ardhura më të ulta për frymë se Shqipëria, borxhi jashtëm shqiptar 73.5% e prodhimit të brendshëm bruto. Kritika Julieta Liçka në Norvegji, romani satir therse për diplomacinë. Benedikti XVI në kopshtet e Vatikanit çaste pranë papës së nderit. Për vjetori Mirushka Bashi sot 70 vjeç jap se krenohemi me të. Aktori i minjor i skenës dhe ekranit me 48 vite karrierë. Urimet më të përzemërta nga Wake Up. Ndërkohë, SBA shpalli non grata Tom Doshin e familjen e tij, pas si shkruaj prokurorit Llalla, zyrtari i dytë shqiptar që i ndalohet hyrja në SBA, shkak përfshirja në raste madhore të korrupsionit dhe
Grupi i Partisë Socialiste, zgjedhjet lokale, Rama i pakënaqur me deputetët e Rama udhëzon deputetët punojmë sikur zgjedhjet janë këtë qershor në faqen 6 tek gazeta shqiptare.com. Për të shkuar tani tek shekulli, aty ku mund të lexojmë mes të tjerash. Komisioni Evropian kushte për çeljen e negociatave. Zbulohet draft raporti i zgjerimit që pritet publikohet sot, kërkohet thellimi i reformave për sundimin e ligjit, vettingun dhe peshqit e mëdhenj. Bashkimi Evropian apel për çmontimin e grupeve kriminale, dënimin e kapove të krimit dhe luftën kundër drogës. Departamenti Amerikan i Shtetit ndalon hyrjen familjarisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës doshi sjam i përfshirë në akte korruptive. Në Elbasan ndërkohë Xhafaj kërcënon 2-3 banda kriminale, do u nxim jetën. Opinion një shtet në këmbë rastësisht nga doktor Suleiman Abazi dhe në pjesën e sipërme lexojmë edhe 3 artikuj tjerë tek shekulli. Rrëfimi i aktores Luli Bitri çon filmin shqiptar në festivalin e Cannes. Në patosi hidhet në erë makina mësuesja, kam frikë për fëmijën. 39 vjeçaria Eriselda Agalliu sulmohet për dytën herë, policia merr dëshmi, ndyshohet se kërcënohet për shkak të detyrës dhe bisedat e përgjuara oficeri policisë 500.000 lekë rushfet për të mbyllur dosjen. Kjo është e gazeta Shekulli. Për të vjuar tani me tytet e gazetës Mapo. Tek Mapo sot artikujt janë: raporti i Komisionit Evropian, siç mund t'ju shkojë në mendje, luftoni krimin dhe korrupsionin, arrestoni peshqit e mëdhenj, dëshkimi i korrupsionit në rangun e zyrtarëve të lartë ndodhi përgjithsisht në sistemin e drejtësisë, megjithatë numri i dënuarve mbetet mjaft i ulët. Korrupsioni mbetet prevalues në shumë fusha dhe vazhdon të jetë një problem serioz. Komisioni Evropian rekomandon hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë, por kushtozon ecurinë e tyre me mbarvajtjen e mëtejshme të reformës në drejtësi dhe me betejën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Robert Drenika, kryeministri, do tokën të flasin edhe ministrat. Xhafaj, policia do nxjerrë jetën kriminalëve. Paloka, film i vjetër. Indalohet hyrja familjarisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tom Doshi, jam i pastër. Departamenti Amerikan i Shtetit denonson publikisht deputetin shqiptar Tom Doshi sipas ligjit amerikan për shkak të përfshirjes së tij në korrupsion në nivel të lartë. Efektet mbi çmimin dhe konsumatorin e taksave mbi karburantet. Kjo gjë që quhet ëndra amerikane nga Edmund Phelps, analizë në brendësi. E megjithatë, reforma në drejtësi ka e vetme meritën për negociatat me Bashkimin Evropian. Shkruan Ervis Eliazaj editorialin e ditës në faqen 7. LSI mbajtjen e burg e 11 kuksianëve krim shtetëror, përse elitat politike i shmangen idejimit të një strategji kombëtare nga Kristaj Xharo dhe edhe të kundërtat më të mëdha kanë të përbashkëtat e veta nga Holta Eba, janë titull që shkëputëm nga faqja e parë e gazetës Mapo. E radhës është Tema tani, zbulimi pajisja portative e përgjimit Lallës zboj nga PD-ja të gjithë deputetët e ligjeve. Ky është këmi kryesori i temës. Skandali Adriatik Lalla dhe Rovena Gashi gjysmë milioni dollar shpenzime vetëm për bilet e avioni nëpër botë. Vendimi Tom Doshit dhe familjes së tij ndalohet hyrja në Shtetet e Bashkuara, reagon deputeti, s'më duhet viza amerikane, unë kam nënshtetësinë australiane. Bën poezi pesimiste, do të çorodis mendjet e njerëzve që partia i kthjellon rrëfimet nga gjyqi që ju bë visar zhgjidhjet në Kukës. Nga Alfred Peza sot lexoni reforma në drejtësi si mit dhe realitet. BE Ballkani jo më ne dhe ata dhe një mod e re e bezdis nga perëndimi janë 2 artikujt e Merobazës te gazeta Tema. Kjo është e gazeta Tema, faqesa e parë. Shkojmë tani shpejt pa mbërkohë tek koha jon. Sulm amerikan nga Sirian Tiranë me gërma të mëdha. Mëtej, presidenti Meta të promovojmë vlerat turistike dhe pasuritë natyrore të Shqipërisë. Ministri Fatmir Xhafaj, policia do të nxjerrë jetën grupeve kriminale. Gjyqtarja Elvana Çiçolli zyrtarisht në hetim nga KLD-ja. Irfan Ysebelliu pritet nga kryeministët e Maqedonisë së Kosovës, ç'po projekton. Klevis Balliu revolta ndaj qeverisë do të përshkallëzohet dhe Petrit Vasili Rama përgjigjes për vonesat në integrimin në Bashkimin Evropian. Kjo është e gazeta Koha Jon. Do të mësojmë tani se çfarë ka ndodhur në sport tek 2 të përditshmet tona të fundit që i përkasin sportit. Abazaj tek Anderleti firmos për 750.000 euro, shkruan gazeta Panorama Sport. Zbardhen shifrat e transferimit në shkroje për 3 vite me 20.000 euro në muaj. Zbardhet se si do ndahet shuma me Skënderbeu dhe luftëtari, drejtori i klubit belg, morëm talentin më të madh shqiptar. Spalletti nuk pranon më Gafa, fiton Interi sot ndeshja. Gaf me UEFA, FSHF-ja do gjej 215.000 euro për Tiranën dhe luftëtarin.
Hasan Belliu, jemi në siklet për i Dukës, jap se nuk votova Finon. Tek flamurtari debati për Shiritin Duro ju tregoj pse e pezullova Franz Veliun. Partizani gati revolucioni, polemikat rrezikon garda e vjetër, vetëm fitoria me korçarët zbut situatën. Juve me 6 pikë avantazh, titulli është i garantuar. Barça shtrydh Messin, Iniesta jep lam të mirën, Leverkusen i pengesa e Bayernit përpara finales dhe tek Paris Saint-Germain Neymar mungoi në fest, po luante poker. Kjo ishte Gazeta Panorama Sport. Export Express ndërkohë, titulli kryesor, një prej tyre është guri drejt Austrisë garanton pakult, Ylli Kuksit është gati për hapjen e madh, trajneri Verilindorëve ka rekomanduar në atë dhe klubi më interesuar është Rapidi Vjenës, aty ku ka shkëlqyer edhe Hamdi Sali. Bomba Belgia baza e gjithçka si një ëndër, sulmuesi luftëtarët në pronësitë Skënderbeu shkon tek Anderleti, tjetër goditje dyshes Qor Mehmeti Fakic, shifrat janë impresionuese. Ashtu sikur se emrat. Intervista Asi e shkuar edhe ardhmja nuk e kam refuzuar Shqipërinë dhe te kombëtarja zyrtarizohet Jordania, Cikaleshi gjen golin turk pas 2 muajsh. Donnarumma bën humor me pritje ndaj Napolit në Itali, ndërkohë anglësit e kampion por tani mendon për rekorde. Kjo është e Gazeta Sport Express. Përfundojmë këtu me pasurinë e Shtypit edhe në këtë të martë, pam si çdo mëngjes titullit kryesor në faqet e para të gazetave. Okej, kalojmë edhe te kursi i këmbimit valutor, 105 lek ndrohet dollari, nuk ka lëvizur ndërsa euro ka rënë sërish ndrohet me 129.5. Franga zviceriane këmbet me 109 lek, ndërkohë paundi britanik ndrohet me 149.4 lek. Ndrimi midis euros dhe dollarit është në këto nivele këtë mëngjes, $1 amerikan këmbet me 0.80 eurocent dhe 1 euro ndrohet me 1.23 dollar. Dhe ky ishte edhe kursi për këtë mëngjes, sapo e dëgjuat live. Mirë, do i nxejmë pak atmosferën. Nxejmë, se gjatë verës kjo kënga ishte numri 1 tipit Portugali, Spanjë, Amerikë Latine. Si quhet? Yo contigo tu conmigo. Unë para ti mrapa, domethënë. Unë me ty Apo si valc. Me ty deri në vdekje. Dëgjoni tani, ky është Alvaro Soler bashkë me Morat. Yo contigo tu conmigo.